Numri automjeteve që qarkullojnë në kryeqytet është dukshëm më i lartë se në ditët e mëparshme të izolimit. Thuese në të gjitha zonat e Tiranës, nga orët e para të mëngjesit e deri në orën 13, kishte trafik mjetesh. Uniformat blu, të cilat qëndrojnë në rrugët kryesore të Tiranës, vazhdojnë kontrole. Policia u kërkon drejtuesve të mjeteve, përveç autorizimit për të dalë me makinë edhe dokumentacionin e mjetit. Në të gjitha postbloqet e ngritura, ka efektiv nga policia rrugore, rendit dhe policia ushtarake. Blut e kryeqytetit ndalojnë për kontroll edhe drejtuesit e motorcikletave, duke u kërkuar lejen për të lëvizur. Nga policia nuk kanë munguar edhe kontrollet për këmbësorët në rrugë, nëse kanë marrë apo jo leje dalje. Gjatë 24 orëve të fundit, policia e shtetit në të gjithë vendin kanë dëshkuar 10 drejtues mjetesh. Masat më të shumta janë heqje e lejes së drejtimit dhe bllokim mjeti pasi kanë shkelur urdhrin e ndalimit të qarkullimit. Ndërsa 45 qytetarë janë dëshkuar me gjop prej 10.000 lekë, pasi janë konstatuar nga shërbimet e policisë duke lëvizur në këmbë apo me biçikletë, pa qenë të pajisur me leje dalje.